Policia e Rusis ka bastisur rezidencën dhe zyrën e Ivgjeni Prigozhin në Shën Peterburg, kështu raporton CNN duke u referuar medjave në Moskë që kanë publikuar edhe video të aksionit me median Amerikanën që shkruan se kjo është dukshëm pjesë e fushatës së propagandës shtetërore kundër bosit të grupit të mercenarve Wagner. Gjatë operacionit policor, mësoci si janë gjetur dhe sekuestruar disa paruke, shumat të mdha parash përfshirë rrugla dhe dolar Amerikan, shufra floriri, armë të lojeve të ndryshme dhe disa pasaporta që i përkisnin prigojin por me identitetet të ndryshme. Pamjet filmike janë konsideruar nga analistët dhe prezentuesit në Rusi si skandaloze. Një reagim ka ardhur edhe nga një grup në Telegram që është Afer Wagner në një njoftim. Thuet se pamjet e publikuara nga televizioni publik i Rusis, Rosia 1, që të regojnë dhe sekuestrimin e një sasie droge, nuk paraqesin vilën e prigozhin. Si pas grupit Afer Wagner, kjo është bërë qëlimisht nga forcët e rendit dhe agentët e FSB-s për të përdosur imajin e grupimit të mercenarve, dërko Kremlini njoftoj se shteti rusë nuk ndjek lë e prigozhin themeluesit të Wagner dhe as nuk ka dëshirë të bëjt diçka të tilë, pas e rebelimit të armatosur të ndërprerë në gjysëm, presidenti rusë Vladimir Putin konfirmoj se e kishtë e financuar ushtrin private të prigozhin me 1 miliard dolar për një vit luft në Ukrajin.